Bestyt nita vitit të ri, çfarë duhet të bëni dhe çfarë jo që t'ju ecë mbar 2023-i. Viti i ri shihet si një mundësi për një fillim të ri dhe për këtë qëllim, dëshira madhe është të lihem pas të këqijat e vitit që po kalon dhe t'i hapet dera e fatit e mbarësisë në vitin që po vjen. Popuj dhe zakone e tradita të ndryshme kanë krijuar në rrjedhën e kohës besimin se përmes disa riteve të thjeshta mund të ndihmojnë veten që viti i ri të hyjë vërtet me këmbë të mbarë. Kështu në Amerikën Latine besojnë se duke mbajtur një valixhe bosh në shtëpi, natën e ndërimit të viteve viti i ri do të jetë i mbushur plot me aventura dhe udhëtime të tjera të reja. Një bindje tjetër është se viti i ri që po hyn duhet u gjej me portofolin plot, ndaj mbusheni me para për para mes natës. Po dashuria, që ajo të trokas në derë, në vigjilje të vitit të ri, këshillohen të brendshme të kuqe pasi besohet se sjellin fat. Mos qani, mbajni lotët sepse e qara konsiderohet që një keqe për ata që do të pasoj, edhe thuhet se duhet të ndjell një vit plot rishtim. Në Spanjë janë të bindur se duhet ngrën 12 kokra rushi në momentin që akrepat e orës shënojnë mesnatën. Tradita daton që nga 1880 dhe vazhdon të mbetet mjaft popullore edhe sot. Në disa vende konsiderohet ogur i zi huazimi i parave në mbrëmjen e vitit të ri dhe në ditën e parë të tij, sepse kjo nënkupton telashe financiare për muajt në vijim. Gaforet mund të duken një ushqim mjaft special dhe një mënyrë e shkëlqyer për të festuar vitin e ri, por ato duhen shmangur me çdo kusht sipas kulturave, sipas të cilave për shkak se ato lëvizin prapa, nëse hani një para mesnatës, atëherë viti juaj do të jetë me shumë pengesa. Në Kinë dhe në Amerikën Latine kujdesen që ndryshimi i viteve të mos i gjej pa pastruar shtëpinë. Përse? Po sepse sipas legjendës, kështu largohet i gjithë negativiteti dhe afrohet fati i mirë.